Kryetari i AAK-s Ramush Haradinaj e nisi fushatën për zgjedhjet parlamentare të nën shkurtit me premtimin për rritje të konsiderueshme të pagave e me kritika për kryeministrin Albin Kurti. Nëpërmjet një konference të përbashkët shtypi me përfaqësues të tri grupimeve politike, asaj Nisma, Lista Konservatore e Forumi Intelektual, Haradinaj tha se pas nën shkurtit, Kosova e ka mundësinë që t'i kthehet normalitetit. Që nga ditët e para të qeverisë që shonë, nuk do të ketë pagë mesatare në 1.000 euro, edhe s'do të ketë pagë, ashtë një pagë, pra 900 euro, e deri në fund mandatit me 2028, paga minimale do të jetë 1.000 euro. Ai i kualifikoi politikat e kryeministrit Kurti në veri si veprime për ta fshehur deficitin patriotik, të cilin, siç tha, ai nuk e dëshmoi kur ishte koha, teksa e akuzoi edhe për agjent të dyshimt. Amerikan nuk është se nuk dojnë mu qelë ura, ata dojnë ma shumë se gjithkush, po nuk po dojnë mundave rrëu. Ky ka pas kënë armi, bo do incidente, ky dalë do anej do kënej, mu forcu vija ndarëse, edhe prap mundave rrëve rrëve. E kryetari i LDK-s Lumira Brigjiku e promovoi nëpërmjet një postimi në Facebook qeverisjen e partisë së tij në komunën e Fush Kosovës. Ai qysh prej Korrikut e ka nisur një fushatë të publikimit të videove për ato që po i konsideron si suksese në komunat e udhëhequra nga LDK-ja. E ato që i konsideron si të arritura të qeverisë përfshir forcimin e mbrojtjes dhe të sigurisë, kryeministri Kurti i prezantoi në Chicago të Shteteve të Bashkuara. Gjatë takimit me pjesëtar të komunitetit shqiptar. Fushata zgjedhore pritet të nisë zyrtarisht një muaj para mbajtjes së zgjedhjeve. Presidenti Vjosa Osmani javën e shkuar e shpalli nën shkurtin si datë për mbajtjen e zgjedhjeve të përgjithshme, të para të rregullta parlamentare që prej shpalljes së pavarësisë.